Pika e tretë, interpelancë urgjente me Ministrin e Punëve të Brendshme zotin Besfort Lamallari, kërkuar nga një grup deputetësh të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Interpelancë, pika e katërt, interpelancë me Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë zotin Edi Rama, kërkuar nga deputetja Jorita Tabaku. Pika e pestë, seancë pyetje përgjigje me Ministrin e Punëve të Brendshme zotin Besfort Lamallari, kërkuar nga deputeti Arian Doja. Pika 6, seancë pyetje përgjigje me Ministrin e Punëve të Brendshme zotin Besfort Lamallari, kërkuar nga deputeti Erald Kapri. Pika e 7, projekt ligji për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Traktatin e Singaporit me mbi ligjin e markave tregtare bërë në Singapur në 27 mars 2006. Pika e 8, projekt ligji për ratifikimin e vendimit numër 1/2025 të Komitetit të Përbashkët i krijuar nga marrëveshja e tregtisë së lirë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Turqisë për ndryshimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Turqisë, duke zvendësuar protokollin 2 të saj në lidhje me përcaktimin e konceptit të produkteve origjinuese dhe metodave të bashkëpunimit administrativ. Pika e 9, projekt ligji për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Traktatin e Nairobit për mbrojtjen e simbolit olimpik bërë në Nairobi në 26 shtator 1981. Pika e 10, projekt ligji për shtesat e ndryshime ligji nr. 58/2022 për krijimin, organizimin dhe funksionimin e parqeve teknologjike dhe shkencore. Pika e 11, projekt ligji për shtesat e ndryshime ligji nr. 34/2019 datë 17/6/2019 për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara të ndryshuar. Pika e 12, projekt vendimi për zgjedhjen e antarit të Komisionit të Autoritetit të Konkurrencës, ndjes. Pika e 13, projekt vendimi për zgjedhjen e antarit të Këshillit Drejtues të Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare. Pika e 14, projekt vendimi për një ndryshim në vendimin nr. 61/2025 për caktimin e kryesive të komisioneve të përhershme të Kuvendit i ndryshuar. Pika 15, projekt vendimi për ndryshim në vendimin nr. 64/2025 për caktimin e antarësisë të komisioneve të përhershme të Kuvendit i ndryshuar. Pika 16, diskutime për çështje jashtë rendit të ditës. Fillojmë me çështje sipas rendit të ditës. Miratimi i procesverbalit të seancës plenare të datës 30/3/2026. Procesverbalin e keni marrë në rrugë elektronike. Nëse nuk ka vërejtje, po ka një... Nuk e keni procesverbalin? Okej, dakord. Atëherë nëse s'ka vërejtje për procesverbalin, miratohet procesverbali. Kalojmë te njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend janë depozituar 2 kërkesa për interpelancë, një kërkesë për pyetje për Ministrin e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale zonjën Evis Sala, kërkuar nga deputeti Erald Kapri, dhe 3 raportime nga institucionet e pavarura. Vazhdojmë me rendin e ditës. Për procedurë, zoti Shehu, zoti Tritan Shehu. Faleminderit zoti kryetar. Unë desha të ngrëj një problem i cili kërkon padyshim ndoshta një ndryshim të programit në procedurës së këtij parlamenti për sot, sepse dje ka pasur një njoftim shumë serioz nga ambasada amerikane në lidhje me një rrezik potencial që ekziston në vendin tonë nga grupe terroriste iraniane. Unë mendoj se nuk mund ta kalojmë ne si parlament me mendjeleci, ashtu si ishte një komunikim i qeverisë i dieshëm që realisht nuk e kuptova mirë kush e kishte bërë, por që mbante erë mendjeleci dhe nënvlerësim. Unë mendoj se kemi një rast dhe është domosdoshme që sot Kryeministri i Shqipërisë duhet të referoj përpara parlamentit shqiptar, duhet të dëgjoj pyetjet e deputetëve shqiptar, duhet të dëgjoj shqetësimet e deputetëve shqiptar në lidhje me këtë çështje dhe duhet të jetë prezent për sqaruar këtë parlament për çfarë po ndodh, çfarë mase janë marrë, ku po ecet, sepse realisht nuk po shoh një reagim adekuat të qeverisë shqiptare dhe as të presidencës për mbledhjen e Këshillit të Mbrojtjes Kombëtare. Pra unë e konsideroj serioze njoftimin e dieshëm të ambasadës amerikane, sepse dilte jashtë si herë të tjera të çështjeve të lidhur me qytetarët amerikanë, por lidhej me pasigurinë në territorin shqiptar, në aktivitetet publike, në zona turistike, në zona sociale, në lokalet, në tërësi. Pra unë mendoj që ishte serioz dhe tregon për diçka të rëndësishme që ne si deputet duhet ta marrim në konsiderat, duhet të kërkojmë qeverisë na sqaroj dhe nuk mund ta kaloj qeveria duke thënë që ishte një hamendje
dhe ne nuk jemi informuar. Ku në fakt duhet ishte qeveria jonë, Ministria jonë e Brendshme, institucionet tona të inteligjencës, që të informonin të parat dhe të vinin të parat në gjendje alarmi, jo vetëm qytetarë shqiptar, por dhe ambasadat të huaja që janë në Shqipëri. Kurse këtu po ndodhe kundërta, po krejtësisht e kundërta. Njoftimi vjen nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kur njoftimet të tilla duhet të vinin nga institucionet shqiptare, të cilët duhet vinin në gjendje alarmi, ata të cilët janë përgjegjës për sigurinë kombëtare dhe për inteligjencën e Republikës së Shqipërisë. Nuk është një çështje thjesht e Ministrisë së Jashtme, jo, unë mendoj që as e Ministrisë së Brendshme vetëm, unë mendoj që është një çështje e qeverisë, prandaj duhet kryeministri shqiptar të vi këtu, të dëgjojë pyetjet, vërejtet, mendimet e deputetëve dhe të japi sqarime sepse është një çështje serioze dhe që duhet marrë me shumë seriozitet. Faleminderit. Faleminderit zoti Shehu, vetëm ju lutem referojuni rregullores për instrumentet se si futet një çështje në rend të ditës apo se si trajtohet, sepse për ndryshe ngelet në kuadrin e një deklarate politike. Gjithsesi, Ministri i Jashtëm, zoti Hoxha ka kërkuar fjalën. Faleminderit kryetar. Shumë shkurt, e para unë vlerësoj shqetësimin e deputetit Shehu, natyrisht janë gjëra të rëndësishme, natyrisht janë çështje me të cilat Ministria e Jashtme, por jo vetëm Ministria e Jashtme dhe institucionet e tjera merren në mënyrë të posaçme. Dua të siguroj deputetin Shehu dhe gjithkund në sallë dhe jashtë sallë. Ne ndjekim me shumë vëmendje, me shumë seriozitet, si deklaratat e partnerëve tanë këtu. Jemi në kontakt me ta këtu, jemi në kontakt me ata në Washington, jemi në kontakt me partnerët e tjerë në NATO, janë diskutime që bëhen në forumet të ndryshme, por ajo që duhet të them është që vlerësimi që kemi sot, duke ndjekur me vimësi të gjitha ngjarjet, të gjitha deklaratat, të gjitha zhvillimet, është që nuk ka absolutisht asnjë arsye për të qenë të alarmuar. Situata e sigurisë është absolutisht e sigurt. Ka pasur një komunikim dje nga zyra e shtypit të kryeministrit, kam shtypin që duhet të qëndrojmë asaj, ndërkohë që ndjekim zhvillimet dhe për çdo gjë të re jam i sigurt që Ministria e Jashtme apo ministrit e tjera do të informojnë në rrugën e duhur, në kanalet e duhura, natyrisht duke qenë në kontakt me kryeministrin, me qeverinë, me presidentin. Faleminderit.